Pas të moshuarve tashmë edhe në qytetin e Lezhës ka nisur procesi vaksinimit të mësuesve. Gjatë ditës së sotme kanë qenë 150 mësues të cilat kanë marrë dozën e parë të vaksinës AstraZeneca. Ambjentet e gjimnazit Hydajet Lezha sot ishin kthyer në qendrën e vaksinimit anti-Covid të mësuesve. Mësues të shkollave të ndryshme të qytetit por dhe fshatrave u paraqitën për të marrë dozën e parë të vaksinës. Procesi ka vijuar normalisht dhe të gjithë ata të cilët e kanë marrë dozën e parë të kësaj vaksine nuk kanë paraqitur probleme. Pas lajmeve që dolën për vaksinën AstraZeneca, një pjesë e mësuesve edhe në Lezhë kanë nguruar të kryejnë këtë vaksinë. Sot e kanë marrë dozën e parë të vaksinës 150 mësues, ndërsa procesi vaksinimit të mësuesve është ndjekur nga afër edhe nga kryeministri Edi Rama dhe ministra e Shëndetësisë.